Apeli i posaçëm ka rrëzuar ankimimin e ish numri 2 të qeverisë, Arben Ahmetaj, për sekuestrimin e llogarive të tij bankare. Vendimi i marrë mëngjesin e kësaj të shtunë nga gjyqtari Dimitër Lara, la të pandryshuar bllokimin e aseteve financiare në një bank të nivelit të dytë për ish-ministrin Arben Ahmetaj. Ai është marrë dy herë pandehur nga gjykata për dosjen e inceneratorëve, por edhe për privatizimin e një furre buke. Për të parën ai akuzohet për fshehje të pasurisë, korrupsion dhe pastrim parash, ndërsa për rastin e dytë për shpërdorim detyre.